Edhe Thaçi ne gjithë e dimë kur u arrestu në Vjenë, kur kur u shpall fletarresti, ishte duke shkuar në Amerikë ta nënshkruante ndarjen e Kosovës. Dhe e ndalën tri tri shërbimet e tri shteteve aleate të Kosovës. Pra, kjo e ka sjellë Kosovën deri në atë gjendje që të thuhet se veriu nuk është i Kosovës. Edhe e tha Lumiri që mu më vjen shumë keq edhe më vjen shumë rëndë, kur tha që mjaft është mjaft, veriu nuk është i Kosovës. Nuk guxon ta thotë një politikan shqiptar i Kosovës, edhe po të mos jetë, edhe po të mos jetë veriu i Kosovës, nuk guxon ta thotë. Ti merreni me mend, prej 99-ës Serbia nuk e ka nën kontroll Kosovën dhe vazhdimisht thotë Kosova është e jona. Dhe e imagjinon një moment kur mund të vijë situata që ta rikthej Kosovën që mendoj mendoj unë edhe ne të gjithë duhet të mendojmë se kjo do të jetë e pamundur edhe Kosova kurrë s'do të kthehet, por nuk guxon një politikan shqiptar i Kosovës të thotë veriu nuk është i Kosovës. Është shumë e gabueshme.